unë kam në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin Sokol Brahaj. Zoti Brahaj, përshëndetje, faleminderit që jeni në Euronews Albania. Përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atëherë zoti Brahaj, ne vazhdimisht në fakt në edicionat tona informative përcjellim lajme se si është situata, tensionohet gjendja mes dy vendeve, vazhdimisht flitet për prag lufte. Si përcillet në Turqi situata në Egje? Po, në Turqi, e njëjta gjë edhe në Turqi, ka të njëjtin përshkrim, vazhdimisht jemi në gjendje të gatshme, kështu edhe presidenti, edhe ministri i mbrojtjes, po edhe ministrat të tjerë, aktualitetin e majnë të tensionuar. Por ka edhe mendime ndryshe në fakt në media në turke, në disa media pro-qeveritare, po qofshin edhe opozitare, edhe ka edhe këndvështrime të tjera, por pavarësisht ka bërë një bujt e madhe tani që tensionimit dhe sikur përpresin një luftë mes Ukrainës dhe Rusisë, e njëta gjatë të ndodhë dhe... Kjo është propagandë, zoti Brahaj, apo ka realisht indicie, ka realisht sinjale se mund të ketë një luftë reale? Në fakt, këtë duhet të shikohet kështu, me shku para luftës Rusi, para luftës Rusi që hyrë në Ukrainë, dhe më thanë, inteligenca e shtetit e bashkuar të Amerikës, MI6 e ato, dhe më thanë, kanë hapër mediat shumë raporte, dhe ato o thoshin dita ditës që këtë ditë dë hyjë në Rusi, Rusia këtë ditë dë hyjë kështu, këtë ditë dë hyjë kështu. Dhe shetë njëtë një, Amerika, inteligenca amerikana, angleze dhe përëndimore, NATO, dhe më thanë janë shumë të forta dhe unë e shofë në aspektin që këto armët që Amerika po bjenë në Egje, në ishujt pra në Turqisë, nuk janë për të futë bërbo një luft turko-greke, por janë në fakt që si dhe që tjetë puna, ta kanë informacione shumë më të thelluara se sa mund të dim në si gazetar, tjenë në gashme që një Rusi mos të kenë mundësin kur që të ullet në mëzde. Dhe të njajtët armët që ka tani Amerika qënë në ishujt grek, po këtë armët ka dhe Turqia, sepse dhe Turqia është antare NATO-s dhe po të plasë një luft mes dy antareve të NATO-s, më tonë dhe tjetë shumë dryshe. Unë e shofë një propagandë shumë nevojshme edhe për opinionin grek, por edhe për opinionin turk, sepse vitin e ardhshme pas 5-6 muajve, 7-8 muajve maksimum, deri në qershor, kanë zgjedhje të dyja shtetet. Dhe sidomos edhe për në Turqi, këto janë shumë të rëndësishme, sepse nga ana ekonomike, inflacioni është mbi 80% në Turqi, lira humb vlerë dita ditës, edhe është një propagandë shumë e mirë. Kurse, një gjë tjetër për të thënë, dhe më thonë, këto armët që Amerika bjen në ishujt grek, është edhe kjo që, si pas marveshjes e Lozanës në 1923-shin, janë disa ishuj që nuk duhen të futet asë një loj municioni, asë një loj arme atje të kishit dhe ato ishuj të shi po armatizohen nga me Amerikës. Po, dhe ky dhe pretendimi vazhdushëm i Ankara zyrtare është se Greqia po e shkel marveshjen. Po, këtë pretendon Turqia dhe në tavolin shtër marveshjen në Lozanës e 1923-shit. E qartë. Mirë, në opinionin publik, si po përcile, si po përjetohet kjo ngjarje? Ka shqetësim se mund të ketë një luftë reale? Jo, dhe më thonë opinionin publik, me të ndrejde media këtë e ma të karikuar vazhdimisht për opinionin publik, por unë jam krejt afer ishujve grek, Izmiri është jam i përbalë Kiosit dhe me në që shkojnë, dhe më thonë, ajsë larkë jemi dhe larkë që pëndodhë një luft të tjë, dhe më thonë, ka frikë për shumë u endjen qytetarët frikë se mund të ketë luft, mund të shpallet një luft? Jo, asë një fije fare, unë këtu kam ishuj, dhe më thonë, 3.000-4.000 largë, edhe asë ana andej, po asë edhe ana turkë, dhe më thonë, populli nuk e ndije një luftë. Por kjo që pompon, dhe më thonë, në media këtu, është një gjënë që ndoshtë edhe nuk mund të analizohet nga Shqipëria, është që Rusia në media në turkë, por edhe në media në greke, ka një influencë shumë të
të fort edhe duke pa dhe ajo të vetën, dhe më thonë mundohet me kryu një përqarje tjetër, një përqarje dhe më thonë si do qoftë sa më e madhe që mund ta bëjnë për me, propagandë për, në për mes medjes, që NATO-ja dhe të luftojnë dy shtetet e NATO-s. Por kjo edhe si thashë edhe pak shpar që edhe Greqisë edhe Turqisë i intereson për vetë polit, dhe më thonë qeverive të dy shteteve. E qarë, pra është një propagandë qeveritare, politike, mediatike, e cila ushqet çdo ditë më tepër nga të dyja vendet. Dhe tashmë që janë të dyja vendet edhe në prag të zgjedhjeve. Në një farë mënyrë kështu po përcillet, kështu përcillet në media turke, le të themi. Po, në përgjithësi kështu përcillet, por larg qoftë për një luftë të tillë, është një gjë shumë interesante që këtu edhe pozita dhe opozita po thosh se kanë të njëjtin qendrim. Biles në disa analiza të gazetave kryesore të Turqisë dhe të revistave kryesore të Turqisë thuhet që, domethënë, në mesreshtave thuhet që vizita e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, lart qoftë nëse bëhet, domethënë kështu propagandohet, që jepet mes ashtu, nëse arrin të, domethënë, lart qoftë një luftë të tillë, domethënë, pastaj kjo nuk do të mbej ngeli vetëm mes Ankaras dhe Atines, por do të përfshihet edhe Shqipëria dhe do të marrin hakun e vetë që ka qamërinë pas kohë. Domethënë, katër ditë dhe deri aty shkon kjo propagandë. Propaganda shkon na gjeni, por siç e thash, në një vend që gjenia ekonomike nuk është e mirë me të vërtetë, ka një inflacion shumë të papar, një rritje e çmimeve deri 300-400%, normalisht që ideologji të tilla janë të nevojshme. Në qartë. Zoti Braha, ju falenderoj shumë për këtë intervistë drejt për drejt nga Izmiri, për të na përcjellë diku për të kuptuar se si është realisht situata nga këndvështrimi turk i gjendjes dhe intencionit të përshkallëzuar, të paktën kështu paraqitet në media në detin e Gjem. Ju falenderoj shumë.